Flasim pak për sportin, pasi mbrëmjen e djeshme janë zhvilluar dhe ndeshjet e mbetura në grupet të javës së dytë të Champions League. Kemi një rikthim të fitoria tek e Milanit 3-1 me Dinamo në Zagrebit. Kujtojmë se në ndeshjen e parë Milan arriti vetëm një barazim përballë Salzburgut. Po kështu Napoli vazhdon të fitojë me një rezultat 2-0 me Rangers. Napoli vjen edhe nga një fitore e rëndësishme me Liverpoolin në javën e parë të Champions League. Reali Madridit nuk është gënjen, vazhdon të fitoj 2-0 me Leipzig, po kështu në barazim ka përfunduar ndeshja Copenhagen-Sevilla. Paris Saint-Germain sërish ka një fitore, merrte 3 pikë të tjera pas fitores së parë ndaj Juventusit, Shakhtar Celtic 1-1, Chelsea duket se ende nuk është në formën e duhur, pasi ka arritur thjesht vetëm një barazim me Salzburgun, i cili duket se po bën surprizën të paktën në këtë nisje të Champions League. Një barazim me Milan, një barazim me Chelsea për një ekip duhet të ndërri diku modest. Manchester City ka fituar ndaj Borussia së Dortmundit, ndërko ajo që duket prap zhgënjuese, sidomos për tifozërin, është Juventusi, i cili ashtu si në kampionat, edhe në Champions, është në formë as pak të mirë, madje si asnjëherë në histori, Juventus humb të dy ndeshjet e para të Champions League.